Liçeni i Ohrit është ndër më të vjetrit në Europë me një biodiversitet të larmishëm dhe habitat natyror me gati 200 specie. Ai është një atraksion i rëndësishëm turistik dhe burim të ardhurash për Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë. Megjithatë, liçeni është në rrezik nga ndotja dhe zhvillimi urban. Në raportin e saj në fillim të këtij viti, UNESCO paralajmëroi për ndotjen dhe efektet e turizmit masiv. Indikacitë. Disa kërkime tregojnë se situata në liçen po përkeqësohet në mënyrë të pakthyeshme, kryesisht për shkak të ujërave të zeza. Nga ana tjetër, turizmi, veçanërisht turizmi masiv, po ndikon negativisht. Zlatko Levkov, pedagog në Maqedoninë e Veriut, thotë se situata në liçen po përkeqësohet duke dëmtuar specjet vendase. Vëzhgimi parësor është i dukshëm përmes transformimit të botës së gjallë, e cila ka një rëndësi të madhe. Kur një specie që më parë ishte e vogël në numër ose mungonte, bëhet e botshme në një liçen, shumohet duke dëmtuar habitatin natyror të specieve biologjikisht të rëndësishme. Sipas autoriteteve, nevojiten investime në sistemin e ujërave të zeza. Kapaciteti i sistemit të ujërave të zeza, i ndërtuar në vitet 1980, nuk është në gjendje të plotësoj kërkesat aktuale të rajonit, duke përfshirë liçenin e Ohrit dhe qytetin, pasi ai fillimisht ishte projektuar për një numër të caktuar njerëzish që i përshtatej atyre viteve. Duhet të gjenden zgjidhje më të përshtatshme për rehabilitimin e sistemit të ujërave të zeza, si dhe për ndërtimin e impianteve të reja të trajtimit, duke qenë se tashmë janë hartuar projekte paraprake në bashkëpunim me një kompani spanjolle. Megjithatë, shteti duhet tani të siguroj fonde për zbatimin e atyre projekteve paraprake. Ambientalistët paralajmërojnë se lumenjtë që derdhen në liçenin e Ohrit janë gjithashtu një burim i vazhdueshëm ndotjeje. Ana e Maqedonisë së Veriut e liçenit të Ohrit u shpall një siti trashëgimisë botërore në vitin 1979. Fal vlerave unike natyrore dhe kulturore, edhe pjesa shqiptare e liçenit u bashkua listës së trashëgimisë botërore të UNESCO-s në vitin 2019.